Lajmi agjencis italiane të barnave për ndalimin e trektimit të medikamentit ranitidin, pasi në këtë barë është zbuluar një prezence vogël elementës shkancerogen, ka provokuar panik në populatën shqiptare, pasi një ila që tjil trektohet gjërësish në rjetin e hapur farmaceutik dhe me përdorim edhe në atë spitalor. Në një reagim për mediat, Agencia Shqiptare e Kontrollit të Barnave thotë se bëhet fjalë për prodhimet e fundit të këtij bari, ndërsa këshillon mos përdorimin e tij deri në një prononcim zyrtar të Agjencis Europiane të Barnave EMA, që po e tonë në rastin në fjalë. Prodhimi fundit i barit të rallitit ka dal një njoftim syrtar nga Agjencia Europiane e Barnave EMA, gjithashtu dhe nga Agjencia Amerikane e Barnave FDA, dhe për i dhe nga Agjencia Jonë Komtare, Kontrolit të Barnave dhe Pajseve Meksore, që gjithë pacientët këshilohen mos të amarin më këtë bar, po të këshillohen me farmacistin ose mjekur përkatës për zvendësimin e këti bari me i bar tjetër të njashëm për problemin e tyre shëndetsar. Për që u morë këtë vendim? Bani? Gjatë uh, sintezës kimike të këti barit ishin vërejtur sa si shumë të vogla të një substance kancerogene nga studimet laboratorike dhe për këta rësue po bëhen gjithë analizat e mëtejshme dhe vlerësimet të dhe vendimet përkatëse që do t'jallëm kaosë. Kjo vlen dhe për vetë mjekët që nga sot nuk duhet të lëshojnë receta me këtë medikament, i cili shërben për dekadash për trajtimin e gastritit, refluksit dhe së mundjeve të tjera të stomakut. Janë marë masa dhe duke njoftuar urdhët për katës komtarë, si urdhëri i farmacistve dhe urdhë i mjekut, që dhe ata të marin masat për katëse, duke njoftuar personelin shëndetsar. Kjo është për rjetin e hapur farmaceutikë. Po për përdorimin spitalor? Gjithashtu e njëta gjë vlen dhe për përdorimin spitalor. Do të ndërpritet, këshillohet të ndërpritet përdorimi i këtij barit për momentin derisa të merret një vendim i dytë. Zyrtarisht nuk ka një vendim për tërheqjen e medikamentit nga tregu i hapur farmaceutik në Shqipëri, ndërsa mësohet se një pjesë e farmacive ka nisur ta kryejnë atë vullnetarisht. Vendimi zyrtar aktualisht nuk ka për ta ndaluar këtë bar. Thjesht këshillojnë pacientët mos ta marrin më këtë bar ka një lloj paniku sa herë që bëhet fjalë për medikamente. Në rastin konkret, a duhet frikësohen qytetarët? Absolutisht, çdo medikament vlerësohet si nga ana e dokumentacionit, po ashtu edhe nga ana e analizave laboratorike si ta agjencia jon, po ashtu edhe në agjensitë homologe të shteteve të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe gjithmonë ka informacion për çdo barr dhe funksionojnë gjithë strukturat përkatse. Në datë 24 shtator 2019, Agencia Shtetrore Amerikane Ushqimit dhe Barnave, FDA, ka shpalur tërheqen vullnetare të kapsulave ranitidin, Sandoz, pas bulimit e elementve kancerogen, ndërko në faqen zyrtarit Agencis Italiane të Barnave, AIFA, urderoj tërheqen me një nga farmacit dhe nga zingjiri shpërndarjes i të gjitha medikamenteve që përmbajnë përbërsin aktiv, ranitidin, të prodhuar nga kompania farmaceutike Saraka në Indi, Ranitidina i përket grupit e medikamenteve që quen antagoniste të receptorve histaminik H2. Medikamenti frenon sekretimin e acidit gastrik gjatë ditës dhe gjatë natës, duke ullur në këtë mënyr aciditetin në stomak. Medikamenti ka një përdurim të gjërë, krysisht për trajtimin e ulqërës dhe refluksit gastrit.